Nderuar shikues, jemi rikthyer në studio në pjesën tjetër të këtij emisioni, ku flasim me të ftuarin e ditës së sotme dhe diskutojmë për një temë që është aktuale dhe që nuk e kemi diskutuar, kemi të bëjmë me projektet që kanë të bëjnë me zhvillimin, konkretisht me promovimin e të rinjeve, por në fakt se për çfarë bëhet fjalë, sot kemi të ftuar drejtorin ekzekutiv të Democracy Lab, Sefer Selimi. Përshëndetje, mirëseardhët. Përshëndetje, Ariana. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi si gjithmonë të jem pjesë e misionit tuaj. Në fakt, një farë forme ju kemi munduar pak që në shumë të rasteve duhet patjetër të jeni për të promovuar sukseset e të rinjve, por njëkohësisht edhe për të treguar se çfarë në fakt ka të re nga ana juaj. Fillimisht do të flasim për projektin për të cilin edhe do ta flisni ju vetëm në detaje. Domethënë, cili është qëllimi dhe cila është ideja e këtij projekti? Ashtu si që kemi paralimruar edhe më herët në emisionin tuaj, që është nga themelimi i Democracy Lab, organizatës, ku kishë nderin edhe kënaqësinë që bashkë me ju t'i ndajmë disa nga projektet të cilët planifikonim t'i realizojmë. Tani më jemi në fazën e realizimit të disa prej atyre ideve dhe qëllimeve të cilët i kemi pas me Democracy Lab. Gjatë punës tonë me trinjt, gjithmonë kemi hasur në vështirësi gjatë momenteve kur jemi munduar që t'i nxisim ata që t'jem pjesë aktive e aktiviteteve në komunitetet e tyre, për t'i aktivizuar ata për t'jem pjesë në zhvillimet sociale cilët ndodhin në qytetet e tyre përkatëse, por edhe për t'i bërë pjesë e jetës publike, për t'ju mundësuar që ata të thonë fjalën e tyre në lidhje me brengat apo me idetë të cilat i kanë se në cilën formë duhet zhvillohet komuniteti i tyre apo qyteti në të cilën jetojnë. Gjithmonë kemi hasur në një farë vështirësie ku tek ata kanë munguar shkallësitë edhe ka munguar ajo platforma apo thënë më mirë aftësitë për të iniciuar projektet me cilët do të mund të kryenin aktivitete në komunitetet e tyre. Dhe në këtë formë, do të thënë, jo që u ka munguar atyre ideja, jo që u ka munguar vullneti, por ishte nevojshme një ngritja e kapaciteteve të atyre, ngritja e kapaciteteve organizative për të ndërmarrë iniciativa, për të implementuar ata projekte të cilët do t'i projektonin gjatë kohës inicimit të këtyre aktiviteteve dhe për të mund t'jem pjesë prezente në komunitetet e tyre përkatëse. Nga këtu lindi ideja për të ndërtuar një platformë digjitale e cila do t'ju ofronte atyre që të mund t'i marrin, t'i fitojnë këto shkatësi përmes kurseve online, duke ju ofruar një set të tërë komplementar mjetesh dhe resursesh, që përbëhen nga kurset online të cilët kanë për qëllim të rrisin aftësitë organizative të tyre për të ndërmarrë dhe implementuar aktivitete, duke ju dhënë një bank idesh për atë se si mundet dhe çfarë mund të inicojnë në komunitetet e tyre, dhe duke ju dhënë një hartë me organizata të cilët punojnë me të ri, organizata rinore dhe organizata tjera dhe grupe jo formale të rinjve të cilët funksionojnë në 8 rajonet planore të Maqedonisë. Po, në fakt, më duket që së shpejti do të keni edhe mbledhjen e parë me të rinjët. Mund të flasim pak më në detaje hollësisht se ku do të mbahet pikërisht kjo mbledhje, kush mund të jetë pjesëmarrës, kush duhet në fakt të jetë pjesëmarrës e kështu me radhë. Projekti Impact është një projekt i cili realizohet në 2 faza kryesore. Faza e parë ishte faza e ndërtimit kësaj platformës digjitale e cila është komplementare dhe përmban të gjitha këto resurse. Dhe faza e dytë e gjithë projektit Impact është inicimi i aktiviteteve në jetën reale, përmes shfrytëzimit të gjithë këtyre resurseve dhe mjeteve të cilët ofrohen përmes impact.mk, për të bërë aktivitete reale në 4 komunitete në gjithë Maqedoninë. Në partneritet me 4 organizata rinore, tani fillon edhe faza e mbledhjeve dhe takimeve me të rinjt në komunitetin e Gostivarit, ku partner lokale kemi organizatën rinore JEP, në Kërçov, ku partnere kemi organizatën rinore Faktor,
në Tetovë, ku e kemi partner organizate, kemi organizatën rinore Aurora, dhe në Kavadarci, ku partnere kemi Kreaktivi. Ideja dhe qëllimi i këtyre mjeteve është që të rinjt nga mosha 15 deri në moshën 29 vjeçare të vinë dhe më detajisht të njoftohen me formën, me mundësitë, me gjitha atributet të cilat i ka kjo platformë digjitale, si të shfrytëzohen në mënyrë sa më efikase dhe efektive të gjitha ato resurset, dhe nga ana tjetër, së bashku me partnerët lokal, ata të inicojnë ide, projekte, aktivitete të cilat do të realizohen në komunitetet e tyre dhe të cilat do të mbështeten përmes projektit Impact. Po, unë besoj që më në detaje më mirë do të ishte të shihnim një video, cilën ju në fakt e keni publikuar, ftoj regjinë që ta ndjekim në vazhdim për të kuptuar më në detaje se për cilat kurse konkretisht bëhet fjalë. Përshëndetje, mirë se vini në kursin e parë. Në këtë kurs do të mësojmë se si t'i vlerësojmë nevojat në komunitetin tonë. Le të fillojmë me definimin e fjalës komunitet. Pra çka ne kuptojmë me fjalën komunitet? Komuniteti përfaqëson një grup njerëzish të cilët jetojnë në një vend apo kanë të përbashkët karakteristika të veçanta. Komuniteti mund të nënkuptojë edhe njësinë e përkatësisë të një grupi të veçantë, me të cilën ndajmë qëndrime, interese apo qëllime të përbashkëta. Prandaj komunitetet mund t'i kategorizojmë si komunitetet e bazuara sipas lokacionit, duke nisur nga lagjet më të vogla, zonat më të mëdha banimi, fshatra, qytete, regione, shtete të tjera. Për shembull, komuniteti i lagjes së Sahaçimve, komuniteti i fshatit Reçic, komuniteti i rajonit të Vollogut e të tjerë. Komunitetet të bazuara në identitet, duke nisur nga subkultura, grupet etnike, religioni, orientimi seksual, po ashtu edhe i nevojave të veçanta. Për shembull, komuniteti i shqiptarëve në Maqedoni, komuniteti i LGBT, komuniteti i fëmijëve me shikim të dëmtuar, komuniteti i diabetikëve, komuniteti rom dhe të tjera. Komunitetet të bazuara në strukturën organizative, duke nisur nga familjet apo rrjetet e ndryshme fisnore, organizata politike apo atyre të vendimmarrjes, si përmarrjeve të ndryshme ekonomike apo profesioneve të ndryshme të organizuara nga niveli lokal, regional e deri tek nivelet ndërkombëtare. Për shembull, komunitetet organizative jo qeveritare, komuniteti i sipërmarrësve, komuniteti i dentistëve, komuniteti i financierëve e të tjerë. Për ne kjo do të jetë e rëndësishme sepse përmes njohjes së komunitetit tonë do të mund të më lehtë t'i adresojmë nevojat me të cilat përballemi. Vlerësimi i anëve të forta, dobësive, nevojat e aseteve apo resurseve në komunitetin tuaj është hapi i parë dhe mjaft i rëndësishëm për planifikimin e projekteve apo aktiviteteve tuaja. Kjo analizë na jep mundësinë që të identifikojmë rastet dhe mundësitë më të mira përmes të cilave do të maksimizojmë impaktin tonë në komunitet. Me fjalë të tjera, vlerësimi i nevojave paraqet zbrastirën apo diferencën në mes situatës aktuale dhe situatës së mundshme. Këshill që duhet mbajtur mend. Mundohuni gjithmonë të shmangni përdorimin e fjalës problemi komunitetit gjatë vlerësimit të nevojave në komunitetin tuaj. Duke përdorur frazën problem në vend të fjalës nevojë, ju mund të krijoni një marrëdhënie ne kundër atyre që mund të pengojë bashkëpunimin dhe ndërtimin e komunitetit. Në pjesën pasardhëse do të mësojmë se cilat vegla apo mjete mund t'i përdorim për të vlerësuar nevojat e komunitetit. Shihemi në mësimin e radhës. Pra kemi ndjekur kështu në fakt një video që besoj pak më qartë ka qenë edhe për shikuesit për ditur se për çfarë në fakt bëhet fjalë. Më intereson fakti se si motivohen të rinjët që të marrin pjesë në këto projekte. Keni ndonjë lloj shpërblimi të themi? Në fakt, ashtu siç e theksova edhe më herët, domethënë projekti Impact është i ndarë në dy segmente kryesore, ku segmenti i parë është segmenti ndërtimit kësaj platforme digjitale dhe ku ne sot oficialisht e lëshuam në përdorim për të gjithë të rinjt të gjithandej Maqedonisë, ndërsa pjesa e dytë, siç thash, do të realizohet me partnerët lokal në këto 4 qytete, ku të rinjt përmes këtyre mbledhjeve do të kenë mundësi të dizajnojnë dhe implementojnë aktivitete të cilat burojnë nga vetë ata. Projekti Impact do të financojë në të 4 këto komunitete nga 5 aksione të vogla komunitare, të cilat do të arrijnë vlerën maksimale prej $300. Dhe do të paguhen të gjitha shpenzimet e projekteve apo aktiviteteve të vogla. Kjo bëhet me qëllim që të rinjve t'ju mundësohet që përmes kësaj platforme t'i marrin shkatësitë e duhura, ndërsa të njëjtat edhe t'i vënë në implementim në jetën reale.
Në fakt, kush e bën përkrahjen apo mbështetjen, kush ju mbështet për këtë lloj financimi apo për këtë lloj projekti? Ky projekt është mbështetur nga projekti USAID për pjesëmarrje qytetare, një projekt i cili realizohet në Maqedoni nga East West Instituti në Shkup dhe është një projekt i cili do të zgjasë 6 muaj deri në fund të nëntorit. Në fakt, më intereson fakti se cilat janë metodat përmes të cileve ju keni njoftuar publikun ose konkretisht të rinjët, përmes cilave metoda mund të marrin pjesë të themi në këtë lloj projekti? Sot, pra si që theksova, sot është edhe lëshimi oficial në përdorim, zyrtar në përdorim i platformës online, ndërsa që nga dita e djeshme kam filluar edhe krijimi i eventeve të ndryshme në Facebook faqet e partnerëve lokal, për të thirrë në mbledhje të gjithë publikisht, domethënë të gjithë të rinjtë të cilët janë të interesuar, dhe këto mbledhje do të zhvillohen në periudha të ndryshme në vendet e ndryshme. Kështu që unë do t'i sugjeroja të gjithë të rinjve, të cilët janë të interesuar të jenë pjesë të marrin pjesë në projektet të cilët do të zhvillohen përmes projektit Impact, të ndjekin faqet e Facebookut të Democracy Lab, Faktorit, të Aurorës dhe Kreativit dhe të Jepit, ku do të mund të marrin informata më të hollësishme për datën, vendin dhe kur do të mbahen këto aktivitete. Në fakt, do të kalojmë tani në një video tjetër, që është presoj gjithashtu tjetë dobiprurëse dhe materialet cilët ajo posedon, besoj që do të kenë ndikim tek audienca, le ta ndjekim në vazhdim. Ja ku jemi sërish për të mësuar më tepër se si të identifikojmë resurset në komunitet. Të fillojmë atë se çka nënkuptojmë me resurset në komunitet. Resursi komunitetit shpeshherë mund të hasni edhe siasetet e komunitetit apo ndonjë temë tjetër i ngjashëm. Është gjithçka që mund të përdoret për të përmirësuar jetën në komunitetin tonë. Prandaj, që ta kemi më të lehtë resurset e komunitetit do t'i ndajmë në 3 kategori kryesore. Individuale, ku hyjnë të gjithë personat me ndonjë talent, shkatësi apo eksperiencë të veçantë. Për shembull, një mësues e edukatës fizike që organizon ekipe sporti, një lider jo formal që jeton në një lagje të caktuar dhe gëzon respektin e banorëve të asaj lagje, apo një zjarfikës që rrezikon jetën e tij për të mbajtur komunitetin e sigurt. Të gjitha këta paraqesin resurse të komunitetit. Që të mund të shfrytëzohen këta resurse, banorët duhet të fuqizohen për të kuptuar shkatësitë e tyre dhe të njëjtat t'i përdorin për të ndërtuar dhe transformuar komunitetin. 2. Organizative, ku hyjnë të gjitha organizatat dhe shoqatat qytetare, kulturore, sportive apo klube tjera me qëllime specifike. Për shembull, kryqi i kuq lokal, klubi i futbollit, organizatat lokale rinore, klubi i shahut, grupi i vallëzimit, kori i qytetit, shoqatat e pensionistëve, shoqata e personave të verbër dhe me shikim të dëmtuar, organizata për të drejtat e njerëzit e të tjerë. 3. Institucional, ku hyjnë të gjitha institucionet, hapësirat publike dhe ndërtesat fizike. Për shembull, gjithçka nga institucionet publike, shkollat, objektet e kultit, sallat sportive, qendrat rekreative. Mund të jetë edhe një ndërtesë e vjetër e papërdorur që mund të shndrohet në qendër për kujdesi për kafshët e ndacak, apo mund të jetë një hapësirë e lirë në ndonjë ndërtesë publike administrative që mund të përdoret për mbledhjet e grupit ose mbledhjet me komunitetin. Gjithashtu, mund të jetë ndonjë lokacion që veç me komuniteti e shfrytëzon, si për shembull ndonjë park, shesh apo hapësirë publike, ku ju mund të organizoni aktivitete në të ardhmen. Këtu mund të përfshihen shërbimet në komunitet që ndikojnë pozitivisht për jetën e një grupi të caktuar ose për të gjithë komunitetin njëkohësisht. Për shembull, transporti publik, qerdhe parashkollore për fëmijë, qendra riciklimi, qendra kulturore e të tjera. Resurs apo aset komuniteti je edhe ti dhe potencialisht mund të jetë edhe çdo antar tjetër i komunitetit. Çdo njeri ka shkatësi apo talente të veçanta, të cilat mund të luajnë rol pozitiv për transformimin e komunitetit. Kjo nuk kupton se çdo njeri nga komuniteti jon mund të jetë një forcë shtytëse për përmirësimin e standardit jetësor në komunitet. Vetëm po e ditëm se cilat janë shkatësitë e tyre dhe si mund t'i vendosim ato në përdorim. Të ilustrojmë këtë me 2 shembuj. Nëse ju do të dëshironi të organizoni një
koncert ku do të performojnë artistët lokal për të mbledhur mjete financiare për ta ndihmuar qendrën ditore për fëmijë me nevoja të posaçme. Një aset mjaft i rëndësishëm mund të jetë shoku juaj që luan kitar në një nga bendet muzikore. Ai mund t'i njohë shumicën e bendeve tjera dhe t'i ftoj të njëjtit të jenë pjesë e koncertit muzikor. Po ashtu, ai me siguri ka mjaft informata për pjesën organizative, siç është sigurimi i zërimit apo skenës për të performuar. 2. Ose, në qoftë se do të dëshironi të organizoni një koloni artistike për t'i nxitur nxënësit që të merren me art dhe të zbulojnë talentin e tyre, profesori i artit figurativ ose shoqja juaj studente në artet figurative mund të jetë resurs mjaft i rëndësishëm. Ato do t'ju japin rekomandime, sugjerime dhe informata për pjesën organizative dhe do t'ju ndihmojnë në realizimin e këtij aktiviteti. Që procesi identifikimit të jetë sa më i suksesshëm. Kjo nuk kupton që gjatë këtij procesi duhet të përfshihet numër sa më i madh dhe i ndryshëm i anëtarëve të komunitetit. Kështu, do të rrisni shanset që të identifikoni sa më shumë resurse për të cilat ju mund të mos jeni në dijeni që të njëjtat ekzistojnë në komunitetin tuaj. Arsyeja pse ky proces është kaq i rëndësishëm është se ju ndihmon të mobilizoni të gjitha resurset e disponueshme në komunitetin tuaj dhe kjo rrit efikasitetin dhe efektivitetin e punës tuaj. Shpeshherë, ndihma nga qeveria apo institucionet publike mund të mos jetë në dispozicion, apo fondet të cilat i disponojnë mund të mos jenë të mjaftueshme. Duke mobilizuar resurset ekzistuese në komunitet, ju mund të zaventësoni dhe të plotësoni këto mungesë. Gjithashtu, kjo rrit edhe ndjenjen e përkatësisë dhe vlerësimit nga anëtarët e komunitetit, kur ato përfshihen dhe japin kontribut të drejtë për drejtë në përmirësimin e komunitetit. Prandaj, kur të keni vlerësuar nevojat e komunitetit tuaj dhe të keni zgjedhur se cilën nga prioritetet do të adresoni, filloni të identifikoni resurset e komunitetit. Mundohuni që përfshirja të jetë sa më e gjerë për çdo aktivitet që do të planifikoni në veçanti. Analizoni resurset e identifikuara dhe vlerësoni a mund t'ju hyjnë në punë dhe si mund t'i përdorni për të realizuar projektin apo aktivitetin tuaj. Pra kemi ndjekur kështu dhe videon e radhës. Në fakt, do doja pak të flisni edhe në lidhje me platformën që kanë këto 3 komunitete. Atëherë, ashtu siç e theksova edhe pak më herët, faza e ndërtimit ishte konceptuar në atë formë që ne të mundemi t'ju ofrojmë të rinjve një set të tërë mjetesh dhe resursesh të cilat ato do t'i kenë në dispozicion për të shëndruar në qytetar aktiv në komunitetet e tyre dhe t'i adresojnë nevojat me të cilat përballet komuniteti i tyre. Platforma online impact.mk, do të thënë, unë shfrytëzoj këtë rast që t'i ftoj gjithë trit që të ndjekin faqen në internet impact.mk, ofron 3 komponentë kryesor. Komponenta e kurseve online ka një set prej 6 kursesh të cilat ju ndihmojnë të rive që nga fillimi i identifikimit të nevojave deri në realizimin e kampanjave për të krijuar aktivitete në komunitetet e tyre. Këto 6 kurse përbëhen nga identifikimi i nevojave në resurset përkatëse, zhvillimi i projekt ideve, hartimi, shkrimi i projekteve, pjesa e grassroots kampanjës dhe kështu me radhë. Brenda për brenda këtyre kurseve është përdorur sistemi Learning System Management, ka të integruara edhe resurset të tjera, siç janë për shembull shablonet për formën e shkrimit të projekteve. Ka disa resurse se ku mund të kërkojnë financim për aplikim për mjete financiare për projektet dhe idetë e tyre. Është ndërtuar kemi shpalosur në fakt një sistem të implementimit të projekteve në komunitet përmes përdorimit të metodës ASAP, e cila është një metodë mjaft inovative, sidomos për Maqedoninë, ku ASAP është akronim i fjalëve awareness apo ndërgjegjësim, service apo shërbim, advocacy apo avokim dhe philanthropy që nënkupton filantropi. Domethënë, ne ju kemi dhënë një model, një metodë
se si ato mund të krijojnë aktivitete përmes këtyre 4 formave të organizimit në komunitetet e tyre, dhe si mund t'i shfrytëzojnë. Risia tjetër është se si mund t'i shfrytëzojnë objektivat për zhvillim të qëndrueshëm, që janë një set qëllimesh të vendosur nga Kombet e Bashkuara dhe që janë të nënshkruara nga të gjitha vendet anëtare dhe kanë për qëllim që t'i japin fund problemeve me të cilët përballet bota. Dhe ne ju mundsojmë që këto qëllime, këto objektive të vendosura nga Kombet e Bashkuara ti kthejnë në kontekst lokal dhe t'u japin kuptim në konceptin e adresimit të nevojave dhe problemeve me të cilët hasin në komunitetet e tyre. Pjesa e dytë, që është pjesa e bankës së ideve, përfshin kategorizimin e gjithë këtyre 17 objektivave të cilët janë të vendosura nga Kombet e Bashkuara, të ndara në 6 kategori të ndryshme, në shëndetësi, në ndërtim të komunitetit, në edukim e kështu me radhë, dhe përfshin dikundi rreth 60 ide të cilët kanë për qëllim të adresojnë apo të ndihmojnë në arritjen e këtyre objektivave, por në të njëjtën kohë ju japin, nxisin imagjinatën e të rinjve se si ato mund të kontribuojnë në ndërtimin e një komuniteti më të shëndosh apo për tejkalimin e nevojave me të cilat përballemi ne. Dhe pjesa e fundit e platformës ofron një hartë me rreth 80 organizata, të cilat janë të ndara simbas regioneve planore të Maqedonisë, 8 regioneve planore të Maqedonisë, dhe ka për qëllim që të rinjtë të cilët kanë ide, vullnet, dëshirë, të mund të bien në kontakt me këto organizata dhe të mund të bashkëpunojnë apo të kërkojnë përkrahjen e tyre në realizimin e aktiviteteve dhe ideve të cilët duan ato të realizojnë në komunitetet e tyre. Në të njëjtën kohë, ne inkurajojmë që t'i ndjekin aktivitetet e këtyre organizatave, sepse shpesh herë këto organizata kanë nevojë për vullnetar, kanë nevojë për aktivist, të cilët duhet të kyçen për të kyçur në aktivitetet të cilët ato i realizojnë. Po, dhe për të mos ju marrur më tepër kohë, cila do të ishte porosia ose të themi mesazhi që mbart në vete ky projekt që ka të bëjë me zhvillimin e të themi sukseseve të rinjve në vend? Thelbi i këtij projekti edhe thelbi i konceptit mbi të cilin është ndërtuar në ky projekt është se të rinjt janë ndër aktorët më relevant, më të rëndësishëm të një komuniteti. Vizioni i tyre, vetë iniciativa e tyre, aktivizimi i tyre në tejkalimin e problemeve me cilët përballemi në komunitet, është një rëndësie të jashtëzakonshme dhe nëse ato nuk do të bëhen pjesë e zgjedhjes, natyrisht që do të përfundojnë si pjesë e problemit. Prandaj ne inkurajojmë që ato të jenë aktiv, të shfrytëzojnë këtë platformë të cilën ne e kemi vënë në dispozicion, por edhe të marrin vetë iniciativa për të qenë antar aktiv apo aktor aktiv në komunitetet e tyre. Sefer, unë falenderoj shumë që sërish ndalën nga koha për qenë pjesë në misionin tonë. Ju urojmë shumë suksese në këtë projekt dhe në gjithë misionin tuaj cilin ju e keni. Faleminderit. Si gjithmonë kënaqësi për qenë pjesë e misionit tuaj. Faleminderit. Nderuar shikues, ishte ky personaliteti i radhës në rubrikën me të ftuarin. Ju vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne, rikthehemi në studio vetëm pas pak.